E zhytni bukën në vajin e sallatës. Mos e bëni më kurrë për këtë arsye. Ne të gjithë kemi zakon të lagim bukën me vajin e sallatës. Megjithatë, nuk e kemi menduar se mund të kishte ndonjë rrezik të fshehtë për shëndetin. Kjo taktikë, që në kushte të caktuara mund të jetë e rrezikshme, paralajmëron një ekspert i Universitetit të Harvardit. Rreziqet lindin kur hani një gjysmë kafshate dhe pjesën tjetër e lyeni me vaj. Kur hani sallatë nga një pjatë e madhe dhe e ndani në persona të tjerë. Zhytja megjithatë rezulton që bakteriet të transformohen nga goja e tij në vaj dhe më pas të gjejnë rrugën e tyre në gojën e personit që e konsumon. Në një artikull të botuar në Harvard Medicine Blog, Dr. Robert Smerling dhe profesori asociuar i mjekësisë në universitet dhe kreu i departamentit të reumatologjisë në qendrën mjekësore Beth Israel Discnis citon një studim të mëparshëm. Infeksionet që do të merrni mund të jenë vërtet të rënda, prandaj asesi mos e përdorni këtë teknikë nëse konsumoni sallatë me shumë persona.